de gene, mă duc și eu la mai problemă. Voi TikTok-ul. O jura. Os comentou ni asnia, Lenia. Belinda. Hai cancer. Zot o pe kopshoni. Juve që keni respekt për Ramun, ju rrit soti familje kreqeni aty. Shumë shumë faleminderit. Respekt o çfarë. Futun gjithë o çfarë. Futun i gjithë me dakë sa. Shpona në lap, ja shkërdeni rap mu pikur, bë, qa tini ju me për Ramon, qa ti ti për njështë me rap kurbe. Ja, tu i kam, do bino i kip qërte mi, do të ta diri shqipën, kush është bëj port, më, unë jam i port i TikTok-u, nuk i e ti, unë jam breti i Shqipëris, më, qa di ti për një stemi, ha? Kumete. Kumete, ti e ti kumete, që ma ke pirin si do pa, u që i bendram? Ja, dhe dhe, u që i bendram? Ka marrë madhe bilës. A, të ka marrë madhe për rosë të anë, s'ka më të anë një rosë. Rria ti në të pa edhe i pje me dorë. A, ba plak shumë falin djetë. A, ra, më kumete, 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 Bin që Belinda si bin, nuk bin. Ja, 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 çuna, bëni like e share ose na falë për like. Sa ti bin bon. Respekt Allah, s'ka gjë, ma mos e vrim. Çuna gjithë pas, paskoni gjithë ose na paskoni gjithë, ha dhe zemre Ramun. Futuni gjithë ose na, futuni me dajë se jeni 200 metra ndaj po çuna. Mos keni më si sa kurul, për zotin. Hajde, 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 hajde. Mos keni më si rocila, sa të keni muci o grupi, sa të keni muci me dajë se TikTok ja, TikTok, TikTok. Ta thonë, seriozisht Ana? Qa të ndore video në time? Ja kam bloku me vërte? Adresën apo live-in? Gjuni para, më si gjuni kurbës. TikTok, TikTok. Shonda një live-i, jep një qëna, putu një qito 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 qëna, putu një qa di ju i para më më oj ku, nuk me dojë ti maj, nuk me dojë se të qitë nana tani, do të hajë kanceri tani. Jepi që nga gjithë nga pak, kesh me dajë kesh, putu një gjithë o blizër motra. Oj rrëtë sot e pamire, a meni këtë dojë në që i kam të TikTok-u. Zemre e Ramos, shpandani lajpi sa të keni mundësi. Qari 200 meta lajpë o grupi o që i kam. Por, se mërë ta një denoncim një prirë të tjilë, por do rri bashkët e gjërët e mija private me detën. Nuk e di qatë e bashkëtyrve mbeturinave, nuk e di sa më kanë rënë shaftë të njerës. Bravo të gjigam, bravo të ansa zëmërëm, o të lupë situatë, edhe të dhe të shpetë, petë, dinu në që në në në. Dhe minje do në plera. Ja plorit e ramë, kanë arën që më tete mi do të qiro, do të qiro ku të anë, se s'me dojti, nuk me dojti, se mori një rëtë, shumë të më të kanceri më në bërëm, ha mu ti këture një stimi, ha ja kari këture një stimi tani, ha tja ma shpe koj këture një stimi, ha tja i kari një stimi, ha ju di shqivën qura, bravo që kanë, bravo, këni qirë motrën, ma, parem dhe shumë më qura. Edhe e blokuna, e blokuna. Sa mirë më bëllë qivë. Po një dojës me kurve muti, po një dojës me të qivë sa më bëllë. Qura, për tre, grupi, grupi mos e lini ramo, trullë sot i pamiri, jeni më të mitë të TikTok-u, o që herë të... Ka më fendu, sa fendon këtu për dit, aha. Esh, bravo, me potën e zës të anë shasë më. Qura, se ku e të pusin, ku e kësaj kurve, se i gjuaj në burë, se ka njeri të forda një, qura, për tre, o pa plok të anë shasë më, bla, trullë sot i pamiri, e qive e rokë më pire të generove e kurve, e kire që generove, ku të si qi motë më, që më, të qi motë më, më së smiroj të mi, të ngrën të kanceri më në bërën, atë jaj më të këtë një nësej, që shi goca të mi, që shi të lirë shi më, që një një mi kërë, që të kërë një motër, një pi qëra, putur gjithë o qëra, putur një onë sa zërën se dojë gjojnë kurbo sërë, herë tre shë qëra, tani se kohën dhe pundi qëra, që një mi pika qëra, që një mi pikë të rute më një, gjurute, kush ka më si ja shkërde një motër, gjithë, putur gjithë o qëra, u ba blok të anë shazë më vaj, trullë soti pamili, e keni qirë motër mu pi, bravo një së mirë. Oj, rrëtë sot i këture njës të mi, panim dhe të rungë si duat o që kam të Ramos.